Përshëndetje, unë jam Arian Rizaj, jam presidenti Federatës Shqiptare të MMA së artet marciale të përziera. Sot do ndjekim një stërvitje me një pjesë të reduktuar të grupit si që shikoni dhe këtu pas meje. Juftoj që të shikojmë dhe shpresoj që të kënaqeni me stërvitjen e sotme. Mirë se erdhët në botën e arteve të marciale. Bravo, së mirë! Shikojmë pa këtu, vim pozicion. Vim këtu. Bam. Okay, dorzo. Enea? Po, aja kid. Sa vite keni ju shumë mereni me arte marciale? 2 vite. Na pëlqen shumë edhe, na pëlqen edhe këto, është pak si sport. I kemi qef boxing, kickboxing, sportet luftarake. Sportet luftarake i kemi qef. Keni dëshirë që në të ardhme ta vazhdoni në mënyrë profesionale? Pa. Rafaela. Sa vjeç? 30 vjeç. Anja, 14 vjeç. Është një art shumë i bukur. Të ndihmon për vetëmbrojtje, për disiplinë. Është një art në vetë. Ti ke vite që merresh apo kefshi e vogël kur shikoja filmat kinezë në arte marciale? Edhe derisa e realizova hyra. Momenti që mbaroj punën, që gjitha të stresin e ditës të largon gjitha energjit negativa. Jam futur në kurs sepse më pëlqente shumë që e vogël. Dhe e kam nisur, domethënë, nuk është se të reagojnë që të gjithë mirë, por që këtë kam sjellur unë sepse më pëlqen, domethënë. Të cilën në gjë gjëra. Ço. 10 bomba, 1. 7. 8. Mirë, konkluzionet e fundit, qëndroni mirë, konkluzionet e fundit stërvitjes. Jam pozitive, keni ecur shumë mirë sot në gjithë stërvitje. Shpresoj që të ecni në rritje, të jeni më të vëmendshëm dhe mos harroni një gjë, bëni gjithmonë stërvitje me vëmendje, me dedikim dhe përkushtim maksimal. Ju përgëzon profesorit dhe ju uroj një ditë të mbarë. Mirë pas.